Bukur, përse se kam treguar histori mirë. Një ditë të bukur shoh unë një djalë që i kishte flokët si kaposh deti. Flokët e gjata kështu. Ja. Kështu. Edhe erdhi në Hajeng, herën e parë e kam parë në Hajeng atë djalin. Atë leshqenin. Nese. E pash në Hajeng, atë martohesh mi budallaçka të fshati, ne vajtëm. Unë kisha dy në atë kohë. Po njërit ja dhash, njërit s'ja dhash. Nejse. Edhe se që e vogël kam qenë një piti spic, një piti spic e vogël, një mick e vogël, që s'më mante vendi. Edhe ka qenë ja ta them unë, ka qenë shtator 2013. Ka qenë shtator 2013. Edhe shtator 2013, jo gusht, jo shtator, shtator ka qenë 2013. Edhe shikoj unë në Hajeng një djalë, e pash javën e parë, e pash javën e dytë, ky më përndoqi mua, erdhi te shkolla ime, do më gjende mua ky lamashi. Ai si lamash pa buk, motorra, i jep unë 5 lekë te benzin. Nejse. Erdhi lamashi te shkolla. Edhe pastaj Kush je ti re i thash, unë kalama, unë e kupton, unë kisha edhe dy tjerë. Thash, do vish thaj me mua, kur e thash unë, s'kisha unë telefon atëherë, fuqa te kompjutrat e lagjes. Ai direkt ai, i babzituri. Do vish me mua, thaj, kur e thash unë, ja vish, tha, ikëm, kur ande, thash, hajde futemi tha te ferrat. Au, thash, te ferrat? Kështu, te ferrat? Sikur s'kisha vajt në ferrat. Po dhe ne, sikur s'kisha vajt në ferrat unë. Ndershmëria pikë al. E futa më në fund. Po qa, hotel, ku ekziston dhe hoteli 2013 më shpirt. Edhe gjënde tash. Edhe E mirë e pash te shkolla unë këta, fola dy herë në Facebook me këta. Kur më dha ky një telefon, mua një të mbaj, merrte në telefon për të takuar natën. Unë zilja dot, një të për kabllin babit unë, dëng, televizorit. Teng, më rrau babi s'dola ditën. Pastaj, më kapi babi telefon. Kisha fute çanta, u ma dha ky. Jo, i kisha marrë i shokut tim unë, ai është martur tani. E futa bëze, bëze, telefoni me dhe, o, bo, bo, kaloi mami i ku në banjë, që është ky telefon, të që telefoni me, ua, gjaku, ua, gjaku, fshefras me, e me sigur si ke bërë në njerë, të sigur se dalë në dritarja, të që deshteva kemën unë. Një kem të kakia unë, një kem të parmaku. Të shkosh aventurat e mia ti dhitesh. Edhe, e nejse, më kapi babi, ma theu, banga byng, banga byng, të tregova që babi tonë. E vodha i thashën, te klasa. Nejse, e historia kështu. U, na shtatori, pasi se folim me 2-3 ditë, u takum neve, më shkujti mua ky, gjas më hap zorra për mua, zemër s'kishim bërë gjë në atë kohë. Ka që shtator. Zemër qa po bën, shpirti, thash, ku je se më ke munguar. Tonti? Se që atëherë kam qenë Allah Allah. Do vi tha sonte të marr tha dalim xhiro. Au thash. Mirë thash, hajde. Mirë, mirë, hajde. Tashi, mami im kishte një telefon, një telefon prit një në ato të bardhit, kështu si ta them, mami im para vitesh po flasim. Edhe unë thash, në op, vija si porta për brek. Thash, qa do t'i shpik mami të tani me thash. O, ma, thash, kam detyrat e ato, thash, detyrat e matematikës, thash, o, bobo, thash, më duhet telefoni për të natë, thash, se do bëj ato. Jo, Alcatel, jo, ka qenë një tjetër, s'më kujtohet. Thash, do bëj çika ato detyrat, thash, me kështu. E, mirë, tha mami, shket mbaj, si kishë nga filmi mami akoma. Kur ja tregoj mami tani shkret. Edhe mirë, tha mami, mbaj, tha. Edhe unë tani e karikoni me kështu bateri me si i bie bateri alka, kështu me në ajo më që vihesh bateria dreqit me sinjal. E nxori një ditë Genta. Edhe universali. E mirë tha mami mbaje. Përse me mami tim shumë isha bërë. U rrit çupa do mole. Tha ky vishu çik bukur. I tha shumë mirë. Një të vaj kisha i lap syve, më mraft pika, i lap syve, që. Kisha i lap syve, i leva vetëm sytë të poshtë, ke parasysh ti? Të poshtë, kreva flokët, po kisha tre ditë pa larë. Tre ditë pa larë, se në diel e lashi. Vogël se nuk kisha bërë matkë. Edhe, da, jo me shapka, me këshu, tha, i ku do vemi, te sera, e zeza, thash te sera, thash do na kapi papi im. 15 vjeç që isha priti të shit. Rrugët e historisë sa kam dashë këte janë dej. Gjoj me plam haj mutin, se do të gjoj e pederast, e pederast. Kako si kreshaj. Më haj më koqe mutit më haj, le të më gjoj. Edhe u ve dola unë ka qenë bluzë e bardhë, kanatiere e bardhë, dhjetor ore, dhjetor, dhjetor, ku do dalësh ai, thash do del nga dritarja. Më ngeci një, një këmbë më ngeci, isha më shkutër, një këmbë më ngeci te divani, po dilja do, një këmbë më ngeci te divani, një, u matshat, o zot që ta, u matsha tek ajo, kakia, se kemi kaki mrapa shpis. Edhe, ore, hajde më merr, i thash unë, hajde më merr. Babim, oh, oh, oh. O e zeza, thash nga ka i, që i futhash prapa mua. Erdhi më mori me motor boti, na ndoqi i qen. O, nuk na ndajsh ai qeni. Unë kisha frikë. Ai thoshte mos bërtit se kisha se më na kap se. Po të na kapshin do i ngecja unë këtit lamashit. Pabuksit. Do i ngecja unë këtij lamashit. Po që si ngecat, ma dreqi barkun që se bëra legjend, të kisha ngecur. E nejse, edhe pastaj dola unë. Unë dhe me palarë, më puthi me llap. Tha e si ke larë, tha? Jo, jo, i thashëm, po qa ke ti, thashëm, qa ke, unë da ta përqafoja, unë gjasme dashuruara, shekullit unë, e, kalama bythe, më kapi me plema syvet më baje mirë. Tha, si ke larë dhe më sot, tha, se vite nga Greqia ky me, i kreuri kusha leku për parfum, i kreuri vite nga Greqia ky me pabuksi. Më merr more me motor dhe më çoi në mezhë të kanalit. Ky ishte takimi jonë i parë në mezhë të kanalit që desh kemi rënë nga motori. Kisha frikë mos dilte babi më kërkonte. Nejse, ata të mitë hajum. Aman, se e kam dashur dreqin. Edhe Thaj, do bëjmë një gjë, thaj. Që do bëjmë, re thashë? Prit këtu, thaj, mu qenë dhe kryet poshtë mes muaj. Prit këtu, thaj, se do i do marrë makinën. Au, thashë, e zeza, thash më la vetëm mes qendrës. Ku të vija natën? Ku të vija natën? Na në orën 5 zgjoheshin ato të shpisë, ora po vente 2. Erdhi, s'më la rrugës, a o që kam hequr unë. Erdhi, s'më la rrugës. Edhe erdhi me makinë, zotria. Kupton ti? Ai 17 vjeç na hëngti mutin, ai si ngrihesh akoma. E vajtëm te makina, thash unë, unë dua të takohem prap me ty, thash unë. E po shiko, tha, s'do takohemi me dhe, pa hajde bëjmë një gjë shpejt e shpejt. O, thash unë, prit re, thash unë, qa ke ti? Shtriu, tha, ja kështu ka qenë mraft, pika nuk e harroj. Shtriu, thaj, unë kështu, hapi këmbë. Hapi këmbë, po me tuta veshur. Shtriu, thaj. U shtrita unë të se ndilja, koka më kapte këtu. Më kapte këtu koka, denja, dhe hajde ta bëjmë shpejt e shpejt, në thash, pse unë, unë kam turp, nuk zhvisha unë i thash unë. Jo, jo, i thash, jo, jam e paprekur, thash, këtë fjalë e dia unë. Mirë, mirë, tha, po he, tha. Qysh mori mendjen mua, i ma i mputhe mu me llapun. He, po mirë. Tha i lëvize çik me dorë. Ça t'i bëj, thash unë? Lëvize çik me dorë, tha i. Mirë, thash unë. Kështu. Edhe unë fillova kështu, jo kështu, tha i kështu. Unë thash, oh, se di thash se Unë isha e dobët fare, ma, isha e dobët fare, moj dy kile ro, bo, bo, s'di e fare që po bëja. E moj që i tuta atë moj që i blusa nuk isha turp, djerëset e mi, thash e bëj nej pordhun këtu, thash unë, me veten time, ose s'kisha fillu të bësh abdallaçka, koma. Filloj aty, atë moment s'po e tregoj se ka qenë.